familjar. Janë zonja o shoku. Zonja Kryemadhi dhe zoti Meta janë provat e tjera që zonja Kryemadhi ka bërë edhe aktet e vlerësimit financiar, të cilat dhe ajo ka një mangësi thelbësore, sepse aty ka probleme për sa i përket të ardhurave të zotit Meta, zonjës Kryemadhi e kështu me radhë, sepse ju duhet të kuptoni diçka. Zoti Kryemadhi dhe zoti Meta nuk ishin familjar. Janë zonja o shoku. Zonja Kryemadhi dhe zoti Meta kanë qenë dy deputet, kanë patur role të ndryshme në të gjithë jetën politike të Shqipërisë dhe ti trajtosh sikur zonja Kryemadhi është familjare, është shtëpiake dhe nuk ka kryer asnjë funksion dhe asnjë punë në jetën e saj, vetëm kjo gjykatë mund ta bënte. Kështu që u mendoj se po. A patët pretendime për llojin e gjykimit të shkurtuar apo të zakonshëm? Shiko, kjo ishte problemi, se nëse ne do kishim kërkuar gjykim të shkurtuar sipas gjykatës